Wow, Maria, bravo! Ei, am pe tu, Andrei, am pe Teburgu! Andrei, Teburgu! O, gel! O, gel, vedote! Vedose limone! Le të e me të mëna. Po, të shkruj këtë mesaj se e katonar, me i preferuar ju duke të reguar vlerën tonë. Ja vetja dhe vazhdojtë kështë në sjellë në jote dhe forca jote, po të regon shumë ti i regull në shtëpi dhe vazhdojtë ju të regojsh kush je dhe vazhdojtë në dimën gjithve si je jashtë human dhe dojem me të pa gjelën që e njofin me vejprat e mdoja. Ti e luftar dhe do të jesh në zemrën tona. Vetëm për ti jemi duke e shkruar emisionin 24 Mosaron nga Navjen dhe kanë ke shok. Unë kam besu të ti dhe me mos me zhgënji. Të përshëndes shumë Gjelo dhe njëzjet nga po të shohin. Shumë jemi duke e mërzitur maje vetën se tani edhe në CH po të shikojnë. Por dikush e din ti dhe banu i forë si djathi në du bok, frigider. Vedat Sulejmani! Vedat, përshëndes, je ma i forë ti berber, si në Shkup, si në CH, gjithë diasporën, Kosovë, Maqedoni, Shqipni, do të amaj që ishtë kam thonë dhe do të vazhdoj, edhe do të jem katunar, edhe do të vdes katunar. Respekt për ti. Mësarra dhe ti që jam ke thonë, së shpejt ti të presë këtu. Ja, a i se ka pa. E, a i leo, o leo, hajtë jakë posë me tyrë të ma pejtë, ma sa kisha. Hajtë, i gjohë me të thonë. Qërë, o leo, o leo. Tani, po i gjithë e jashtë? Na kina pasë njëri që na kanë dëshpëru. Nuk e kam qyrë tri herë, nuk e kam gjithë, nuk e kam gjithë kërkosh. Ti nuk e ki gjithë, tri herë ki këshirë. Tre herë ka këshirë, thuja emnin, Caki, ka këshirë Elizabeta, ka hi, me kërije ka hi, ki, Florenti, Sokon, ka këshirë Bardi di tre herë, Naton, Keton, Sokon, shkojte cigara me Frejten, erë të knejna, këshirë i Bardi dira ka ti. Unë e ku i thoi që hajde o barë si sati, që e dita ku am puna. Okej, lem të bisedoj, edhe ka ardhë, ka këshirë ati edhe unë hunë gjagje, kjo unë hunë s'ka shirë. Edhe këshirë, tu që trafika thamë. A është edhe unë gjumët apo jo? Jo, jo, s'ki ishka në ebë ndimën. Lej, unë ishka e futi gjumë. Zotë Bunabe që s'është në borë mërburë. Nuk është në borë. Bunabe në zotë mërburë. Në borë. Shumë në ndimët bubenë në ty me trajtë. Pasha një zotë s'është në borë.